Ні, габу пам'ятаю. Борці. Гати чуна? Гати. Përshëndetje të gjithve. Ne jemi një grup të rinj nga kryesia e forumit, antar të forumit rinor të Partisë Demokratike. Erdhëm në zyrat e forumit rinor të Partisë Demokratike për të zhvilluar një mbledhje pune, por siç e patë edhe juve, zyrat janë të mbyllura e të kthyera në magazin, logot e forumit janë zhdukur. Është shokuese kjo që po ndodh. Për gjithë juve, unë jam Inushe Lazaj, jam antare e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, jam antare e kryesisë të Forumit Rinor të Partisë Demokratike. Kam një kontribut prej 15-16 vitesh në forumet e Partisë Demokratike dhe e punësuar prej më shumë se 11 vite në departamentet të ndryshme të PD-s dhe sot nuk lejohem të hyjë në PD. Zyrat janë të mbyllura, zyra ime personale është bashtisur. Është lyer me alkol për të fshirë gjurmët e bastisjes së zyrës time personale prej në këtë godinë prej 8 vitesh, duke përfshirë edhe vitet tek godina e vjetër e PD-s. Kjo që po ndodh është tragjike, që një forcë politike si Partia Demokratike, që është aset kombëtar, të zhndërohet në këtë derexhe nga ai që e pretendon veten si lider europian. Para pak javësh u bastisën zyrat e forumit, zyra personale kryetarit të forumit Belim Këlliçi. Ai thirri dhe denoncoi këtë bastisje në policinë e shtetit. Policia e shtetit nuk ju përgjigj, por përkundrazi ju përgjigj në flagrancë të 60 sekondave thirrjes së Lulzim Bashës se me demek protestuesit po i dhunonin jetën edhe po i kërcënonin jetën atij dhe një grup deputetëve. Dhe kjo është një lëvizje me dy standarte. Nga një anë, kryetari të forumit rinor të Partisë Demokratike, sot edhe deputet, nuk i përgjigjen për një denoncim, dhe nga anë tjetër, përgjigjen duke hevërshuar gaz lëtësielës kujt, demokratve. Kujt i hedh gaz lëtësielës Lulzim Basha demokratve? Jemi neve të rezikshëm? Ne që përderi në shtator, unë isha e pasvëndësushmja, isha me i kontribut të vyër në borgjë me mua, ndërkoj që nga shtatori befa su këtheva në jo substanciale. Është tragjike jo vetëm për Partinë Demokratike si forcë kryesore, opozitare, por edhe u dhejse për shumë vite në qeverisjen e vëndit. Është tragjike për Shqipërinë, sepse po dhunohet e po kërcënohet pluralizmi. Nëse Zoti Lulzim Basha ka ndonjë dyshim mbi shumicën ndërmuese të antarëve të Partisë Demokratike të cilët votuan shkarkimin e tij, atëherë le të kalojë në vot besim. Çfarë kujt i trëmbet ai? I trëmbet votës së lirë? I trëmbet votës? Ta kalojë në vot, edhe ta shikojmë nëse fiton të gjithë bashkë me të. Nëse humbet, të vazhdojë. Partia Demokratike nuk është pronë private. Partia Demokratike është pronë e gjithë antarëve të Partisë Demokratike. Partia Demokratike formohet nga antarësia, jo nga kryetari që sot ikën e nesër vjen një tjetër. Faleminderit. Sot, më në fund pas 8 vjetëve, Peng Basha arriti të ngjaj shefit të tij Edi Ramës. Shefi të tij Edi Ramës ta kthej Partinë Demokratike, shtëpinë e lirisë, në çerdhe të krimit, në shtëpi të mercenarëve të paguar, kundër demokratëve, kundër të rinjve. Sot, siç e patë dhe ju, ne shkuam në zyrat e forumit dhe akoma është edhe gazi lëtësielës që të mbyt. Unë duhet i bëj vetëm një pyetje, nga kush ka frikë? Pse ka frikë nga të rinjtë, nga ne që kemi punuar 8 vjet, shumë prej nesh janë burgje, kanë qenë burgjeve në këto 8 vjet, për ta bërë këtë zotrin kryeministër, ky nuk ka dashur, po çfarë kemi ne? Ky zotria sot ka quar emrat e të rinjve dhe të rejave të forumit rinor të Partisë Demokratike në përkomisariate, pa bërë asnjë gjë, pa dhunuar as kënd. Ne jemi dhunuar dhe tani po na bën viktimën. Unë i bëj thirrje edhe një herë të rishet, të japi të iki, ne nuk kemi asgjë me atë. Nuk kemi asnjë gjë me atë, thjesht ai nuk e bën dot kryetarin, ai nuk na drejton dot ne dhe ka ardhur fundi për të. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Angela Malko, antare kryesie e forumit rinor të Partisë Demokratike.
Edhe njëherë. Përshëndetje edhe njëherë. Unë jam Angela Malko, antare kryesie e Forumit Rinor të Partisë Demokratike. Prej 6 vitesh kam kontribuar vullnetarisht çdo ditë në këtë seli pranë sekretariatit zgjedhor të Partisë Demokratike. Dhe jam angazhuar maksimalisht si gjithë të rinj demokrat që Zoti Basha të bëjë kryeministër. E prej disa kohësh ne i gjejmë dyert e shtëpisë tonë të kyçura. Nuk lejohet që të futemi këtu dhe siç e pa dhe pak më parë, un po më diek fyti, po më diekin syt, sepse gazi lotcjellës pranë forumit rinor, zyrave të forumit rinor, që nuk na lejohet të futemi, është ende shumë i fortë. Zoti Basha, kush i mbyll dyert demokratëve, i ka mbyllur derën vetvetes. Un po ju rikujtoj që në datën 11 dhjetor në kuvendin legjitim, fatmirësisht janë bërë legjitime fraksionet. Mos keni frikë, askush nuk do t'ju përjashtoj. Ju me fraksionin tuaj mund të vijoni punën, por ju lutem, mos na bëni këtë masakër që na keni bërë gjithë këtë kohë. I vetmi angazhim i joni vullnetar ishte që ju të bëheshit kryeministër. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Klea Vuka, një nga antaret më të reja të forumit të Partisë Demokratike. Unë jam një re e cila i kam besuar, unë personalisht nuk votoj, por familja ime i ka besuar votën aty ish kryetari aty, që na mbyti me gaz lotcjellës. Ajo ka qenë dita dje, par dje ka qenë dita ime më e vështirë në jetën time. Pra këtu në selinë e Partisë Demokratike, ku unë i kam kushtuar, mendoj që i kanë kushtuar të ardhmen. Mendoj që nuk ka shumë fjalë, rinia nuk ka dëshirë as dhunën dhe nuk ka dëshirë një godinë të mbyllur, të kyçur, me bravat e Lul Pengut. Kështu që më mira është pasi ai nuk ka të ardhmen të rinj pas vetes. Gjëja më mirë është të lëshoj karrigen. Faleminderit. Я не знаю, что это.